Një grup puni i ngritur me përfaqësues nga disa institucione, është duke studiuar mundësi dhe kapacitetet që Shqipëria ka për të pritur migrantët sirian, nëse ata do ta përdorin Shqipërinë si një vend tranzit. Ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri nuk ka pranuar të jap detaje nëse janë evidentuar vendet ku këta emigrantë mund të priten, por tha se zgjidhja duhet të jetë europiane. Zgjidhja e çështjes refugjatëve është një zgjidhje që ka përcen kufit e vendimarrjes ton. Është një zgjidhje, është një problem europian që meriton një zgjidhje europiane. Gjithsesi, qeveria shqiptare, kryeministri ka ngritur një grup pune për të mos lejuar që në çdo eventualitet ne të kapemi në surprizë. Kështu që kemi marrë të gjitha masat e nevojshme. Kjo është një punë që vazhdon, por mbetet për të trajtuar si zgjidhje europiane. Pas marrëveshjes që liderët e Bashkimit Evropian dhe ata të Ballkanit arritën të dielën në Bruksel për kuotën e pranimit, refugjatët e lindjes pritet të bëjnë një dyndje të madhe drejt Shqipërisë për të kaluar drejt vendeve të Bashkimit Evropian.